Vítaj čo, kujama tu oni. Tu je na tu rujtu getopes online. Ja je kabloj karakter, kam me klit kajsa, to je to za flok. Musi je za te karakter, ta flok, te karta, ale vůz za te karakter, to je škabona. Sinan? Kontakt buď za mikro. O, mikro. Bo, bo, faš, bo, ale dešel titr. Titr buď za skrybu. To, Větla. Bo, i bylám tam, ale Větla. A ty taš, kak ime bo? O, taš je jacu anjol. Diška, ješkulta haj, a to je tak šumška a maxlene se. Co ti kýmo video kam ukaz? Že ega mor, si to adin helikopterin, či žome puška, či so, či je portuje ne pe lufta. A da, pa škoš nekoj kon mež drugim kom, tak što ne helikopter pa. Ojo, kam ješkume moš nad šoku, ne se ban, ne se vijan. Ko šta je šoku? Če se tu pošta, je bo. Po e shpijash? E din, e dile. Shoku shpija. Pa thire. Qe, qe ku, qe. Qe du, qe du, qe. Pa shpije fikomi. Jo, qe ku. Ku më be? Me bazen e pa shpije. Shoki kena më stu një stil, po ama ato nuk e regojnë. Hin pak. Që ta shërë e rëpë të shpija këti. Që karakter? Karakter e kam qërë këtë orë me fajirë. Të të shme rrinjose më kam ka në kuqë. Më ka qitë një rrat. Bo një zilje dhe të. Isho lëta pranon. Më kam e lëta. Si jetë? Nuk dijetë, nuk dijetë. Që këna i te benu Buz beni Buz me zgullio të shka tjera Rëko kam atë qërë Benu Këtëm beni, jo beni Shuk, rikëthemi pastoj Masi të në cila i dirë Që shuk me në cila i dirë Pas jenë nore me një në cila i dirë Që jenë mrena shpi këtina Erdhe me vizituen Këtë janë ka bashkë... A ti shkojmë garosht, një, shkojnë një garosht, shkojnë një garosht. Nga me rritë që to, me pjellë. Që ti jashtë, zdi pëse. No, s'ko gojde. Garosht, nga ka qitë. O, shok, që pa shpije. Muuu! E, nuk po ka kemi pikani, pas ka një dy gjipa që to. E, po një me gjithë që to, përën të tënë. Dhe që to? Ajde, po një me gjithë. Jo, këto arroa. O, për ti ka shakiri për të shumë. Po dhe e për din. Në kam e më lona të jashtë me i. Nuk më lene. Që ka bo më zhgëri më shme i në i kush. Jo, jo, klen. Unë jam 9 vjetë me së nërën, në din. E këna po shumë i një në granitin, në ndretë më pështivin, në din këtu kanal që që kanë. Dhe me që... Shumë lakë më pas kakëm? Dhe tjerë, tjerë, tjerë. Jemë first person, jemë first person. Shumë i donam. Na shro kush e di luna një gëzbox. E di një e keni po atë video vlog i gëzbox ua në nesh. Pas like e kena marë. A dhe shro ka bërë në këtë video 120 like. 120, ma shumë ju. 120 like. Se ma di ka fundi lupi ma shumë 1000-2000. Që shok arroa mi të regu këti helikopterin që adhe ku ma pot që kesh me helikopterin arroa mi thëmi mi të regu mi abo me gjesht nast me marri helikopterin kë hëp ato mi gjurët me ato me mune mi dra shok shumë lak pas ka të këmban nëse kërë nëse do me pilot apo me gjurët ashtu e lo shori Kjo jem ja... O, ku kërë e këta në shkuhën? Shuk me ditë... Që që? Ti me zbënke i tunit, a? Ajde për hajrë. Shtin e të në mërëna, mos të aninë. Unë për hajrëa? Nuk o kam delë. Pa në delë shumë gjerë e. Ajde, ajde, hin, hin, hin. Këta për në zilën, unë e ditë që shmi atje.
Ajde, in, potom ti duš me i. Potom ti da. Po ti duš me ima, spori edhe mi aqe zilë, në ti, në in. Po të këtia? Po të ma din mu. Po të din, se Antoni ti atë. Du të me të po zilë, në i që shok është një me zban kjo e ka blej. Po pa pore, jo pe me pare ka blej shok. Kena po qëmë pore, po i kena rëgjit që i kena blej një banis këtu. Ta shaj të po në zilën, prit. Kjera? Jo. Më zdil. Mun është me shti mren, ama kështu të asistentja. Nuk a kam gëllon. Po shko të asistentja, dish aty buzër. Po? Po, shko që aty, nështë a i ka rozilje se... In? In? A ja. Hajde, rrisi është të tre, dhe i sot asë. Shkoj të akshu dhe një... Shkoj vëtë nalë për e për e këti. Ha? Nalë për e për e këtë ato. Të akshu në rrisi në ato nalë për pushtë. Pushtë. Në kërë, bërën me shkoj në bëtë u nalë, në të rëpoj. Që, hajë pashka inë. A, dhe e pashka shpine vetë më këtu? Ja bo në mzirëm tina. Jo, mosin te që buzër beri nishtot ti. Nishtot niti. Kur tina shok mrena keni me po që shokon këtë pore t'i kaj. Prini më në shok dhe ta nolin pa oz. Shok kur i këthin mas pak. Që kë vetë dole. E, ku për i kësh? Pritum. A i ki ashtu i kënë kama qka. O bur. Pritum o bur. O shok, gjë. O. O bur. Meri ma atë kjeri tjetër po tani, ne. E bur. A për më kështë në më këtoa? Ajde për meri atë kjeri tjetër po tani. A për më në migro, na. Se mund me bunaj kushë, shka nuk mujna migro. Jo, më qëtë vedon këto më bur. Tja kështë. Spodina që shmi allon titulli, ton. A ti se tje parë? Shoku të rëthor. Ajte, s'kja në bunë që shto, të shoku të ratar, shoku të ratar dhe në drejkë, në djekja e shoku. Mirë. Në duhe me porësit në i kërë. Porësit si në pizza, në? Pizza. A shukë, edhe një pak minutë edhe në olim vidon. Që tu atyrë mekanikun. E që ta? Qëfore, e rërgjurë hëti ta? Po. Po për kërë? Për gjurë në ikonë, ku? Ku jo? Po më të për kërë? Po mami... Maj shumë më bërgjën që kritë kërë. Ky s'ka qepë, këqë të rënë të regoj njerë sa vitaj një të server. Të vita? Që shumë. Vetëm dy. Ky edhe Beni. Me shuk përbëjmë pa u se në thiri dikush. Shuk këtu, deshta mi u thonë se ura të rëgaj e mëngjesi të rështash. Po, në thiri kë shuk ju në apiti shkaj një të vëbën e i të rëgum. Në të rritë e të një të rëgu shabëtan. Po, edhe të rëgu shabëtan. Ajde, qëka ki me buqë thash? Apo, me ndjek ato. Po, ma shumë ljargi ki janë. Ajde, bërë se caj që po të janë ka. Po, du po për hinë njërë ato. Që, kam ikë, që. Që, në dhinë, më rinë këtu. Po, dhe për të janë të shkuj. Ta di. Hoppa, hop, të janë peke. Shuk, dhe i diku në noli vitëm. Ka me shku kë ati në shpitanë, ati? Po. E kena në gjithë shpit. Ajde më... E këta që du më shku në shpit, se pashtaj në në ti kur të bëhet, kur të qohë vërtë për gjumit, përse për të tëtë. Nëse qohë për gjumit, nëse nuk e një, nëse nuk dhe. Se kështë në e kështë në olin vidën, se nuk po mui me në gjiru mo, ju mdovë.
Come c'è la pack o tu shock? Io ho la pack, non ho il penolio. Apri il pack. Shock. Poi io ci sto la penolio. Shock. Ne, che non mi ha visto un nizer, vi devo stietta, eh? Ma se non mi chiedo, like e mi buono nei commenti. Mi buono, vedo nei cuitoni, adoro mi buono video. Scrivi e vedete... Vlog Xbox One, cioè... un è come tu... Adinato... Mi lascio scrivere... Cioè, come cazzo di gioco? Vedi, mi lascio attaccare un gioco. Cioè, sono stati ai pack di mezzo zero di gioco. E c'è il gioco... E c'è mezzo zero... Tu? E c'è mezzo zero... Una... Una mullir me scuccio nere e tira unica ma unica e caccio un nisse che mi metto i goioni a te che cosa ne berisha e mune mena lio ne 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 ce ne penso io ma per cosa me ne cuido pri a te usci una mena ju mena cuido a te si to sai a se so che dista mi thon nisse pritni ni video se che na me dol me rolia al video che na me cu me rulle, edhe dhe qysh kena me bo si fmija na dhe qysh të shumë shqipën graniti edhe të në këshimi në video në asëm e më të kam këtona dhe të shkamone e kam një fjallë a dhe në qërë kush e një youtuberat tjerë dhe të bon koment dhe të mi të regonja me të e youtuberave tjerë e ju të rëgoj, e ju të rëgoj a e ja e ti po dhe, ajte shokëshemi në video në e mos arroni mune më në bonë këtu më se në zërë shu, Frans po, e pashtaj më në full bash shokëshemi në video në ashtë e se në ne ko granitin atë e ko se në ne ko granitin prash